do të kalojmë tek një tjetër ngjarje që është diskutuar shumë, në fakt ne e kemi diskutuar edhe në studio shpesh herë, abuzimet seksuale me të miturit, kemi diskutuar edhe pedofilin. Kjo është ngjarja që ka rrëmbyer vëmendjen edhe të medias shqiptare dhe pse ka ndodhur në Greqi. Ka vrarë mbesën 11 vjeçare pasi tentoi ta përdhunonte dhe më pas ajo ka shfaqur shenja rezistence pa diskutim. Më pas e ka qëlluar me kaçabit. Një ngjarje makabër, le të themi, një person i cili është marrë gjatë media greke, por edhe ne kemi zbardhur hap pas hapi, një person që njihej në komunitet si një abuzues, le të themi, me të miturit. Këtu kemi një rast edhe incesti, kemi një rast edhe pedofilie së bashku, abuzimi seksual. Pedofilia është e listuar tek sëmundjet e shrregullimeve seksuale, sepse është patologji psikiatrike, që mund përfshirë çdo lloj personi pa dallim moshe, ngjyre, krahinë, ide e feje. Në momentin që këta kryejn këto veprat penale ose veprat e turpit, e kryejn me idenë për të përmbushur, i duket si një sjellje normale. Qartë. I duket si një sjellje normale dhe përmbushin dëshirën e tyre. Por ajo që vlen të theksohet është që nuk është një çrregullim genetik, nuk është një çrregullim i kromozomeve apo i hormoneve. Prandaj konsiderohet vepër penale. Por nuk është sëmundja e shëndetit mendor? Nuk është e listuar tek sëmundjet e çrregullimeve seksuale. Pra, është psikologjike. Qartë. Por nuk është gjetur një terapi. Është interesant se ky 37 vjeçar ka qenë i dënuar për përdhunim të miturish, ku ka vuajtur 9 vite burgim. Si ka mundësi mbas 9 vitesh këta dalin nga të njëjtin veprim? Patjetër, këta dalin nga institucionet. I parabilituar. Nuk rehabilitohen. Dhe nëse ka një pjesë e kodit penal që duhet ashpërsuar dhe duhen mbyllur dhe duhet hedhur çelësi, janë pedofilët dhe incestet. Këta janë recidivist, këta janë të gatshëm ta rikryejnë të njëjtën vepër penale dhe të njëjtin akt monstruoz, sepse është monstruoze ajo që kryejnë. Po mirë, si ka mundësi? Këta nuk e konsiderojnë fare viktimën, çfarë kanë? E qartë. Ata mund ta kryejnë edhe me fëmijën e tyre. Pra, nëse neve konsideronim ose një familje normale, një person pas rregullime konsideron dajën, xhaxhajin si zëvendësues të babait, sikurse dhe tezën e hallëm për nënën, apo daja merr përgjegjësi kur mungon babai në një familje që apo xhaxhaji që gjirohet aty në babait si krye familjar, këta nuk e perceptojnë fare se çfarë lidhje kanë. Më ka bërë shumë përshtypje dëshmia e nënës, e cila e ka ditur që vllai vet, sepse të dënohesh me 9 vite burg për ngacmim të miturish, është e tmerrshme, dhe mes lotësh ajo dhe e tronditur, thotë se vajza madje kishte lindur edhe me kancer në mëlçi, dhe më mirë thotë ajoma ta kishte marrë sëmundja se sa më iku vajza në këtë lloj mënyre. Tani dalim pak tek roli i familjes. Ju e keni thënë dhe më herët e lirë që pedofilia përgjithsisht ndodh në rrethin e ngushtë. Mirë kur nuk e di që një afërmi jot që ti e fut në shtëpi, pra, që mund të jetë nga ana e bashortit, mund të jetë nga ana jote, nuk ka rëndësi, është pedofil, po kur e di. Se këtu është apeli dhe këtu është... Kjo është hetimja më e madhe që ka nëna. Ore, ndonjëherë njeriu është i prirur të thojë që mua nuk më ndodh diçka e tillë. Pra, e ka bërë, por e ka bërë pedofilin me të tjerët. Ne duhet, prandaj një shoqëri zhvillohet kur e sheh problemi që ndodh tek të tjerët, e sheh sikur të jetë problemi i tij personal. Pra, nëse i vllai kishte kryer një akt pedofilie me një fëmijë tjetër jashtë familjes, kjo si nën nuk duhet ta kishte falur. Edhe si motër nuk duhet ta kishte falur. Në ka vepra të cilat nuk duhet, unë mendoj që moralisht nuk amnistohen. Moralisht është përdhunimi, është incesti, pedofilia, abuzimi seksual. Po pra, përdhunimi, abuzimi seksual me çfarë lloj moshe. Pra, janë disa gjëra që edhe nëse do kishte përdhunuar qoftë edhe një grua në moshë, është një vepër imorale.
Pra nuk duhet ne, nuk duhet jam nisëm, ne nuk duhet i falim njerëzit tanë që kryen vepra të turpshme. Po, që të ndalemi hap pas hapi, po. Kam është diçka që thuhet gjithmonë edhe kur shkon për ngushëllim që kanë humbur fëmijën, edhe në aksidente, edhe në smundje dhe për familjarët është gjithmonë një lehtësim, ai e ka humbur, por edhe mënyra se si e humb një person është shumë e rëndësishme. Pra, shpeshherë themi që ishte Zoti, ishte vullneti, ishte risku i natyrës dhe ne i bëm të gjitha, mjekësia bëri gjithçka dhe nuk arritëm ta fitojmë. Por ta humbësh fëmin, sepse ja besove dajës monster, kjo është akoma më rëndë dhe normalisht që Në 2017 ka dalë një tjetër dëshmi sepse kjo ngjarje po zbardhet edhe për arsyet se ky person dihej kush ishte dhe nuk është bërë asgjë. Është e tmerrshme. Në 2017 po ky person ka përdhunuar një 14 vjeçare dhe madje familja e 14 vjeçares e ka përshkruar në organet e drejtësisë si një përdhunues jashtëzakonisht të rrezikshëm dhe të pamëshirshëm. 37 vjeçari i dënuar në 2020 është liruar më pas nga gjykata e apelit dhe pothuajse 4 vjet pas dënimit të tij me 9 vite burg dhe 7 vite nga krimi që ka bërë dhe 7 muaj më fal, autori ishte i lirë dhe i pandëshkueshëm. Dhe këtu dua të them edhe një rast se si funksionon në botën e zhvilluar. Në botën e zhvilluar ka një regjistër për të gjithë pedofilët ku mund të hynë prindrit, familjarët, njerëz për të parë në komunitetin e tyre, a ka për rreth, dhe kjo është bërë dhe një iniciativë është bërë dhe në fakt nga Qendra për të drejtat e fëmijëve, pra nga Zoti Hazizaj, i cili e ka çuar në parlamentin e vendit, por ende nuk ka marrë miratimin për ta bërë edhe këtu të njëjtën gjë, sepse edhe këtu ka raste që abuzojnë me të miturit, nuk shkojnë deri tek përdhunimi, dënohen me 4 vite burg, dalin dhe bëjnë po të njëjtat veprime. Pra është patologji psikiatrike. Këta e përsërisin sado që të bëj burg dhe të dali, prandaj unë mshova kësaj pjesës që duhet ta shpërsuar kodi penal për këto lloj veprash dhe për këta persona. Qartë. Këta e përsërisin. A trajtohet si sëmundje? Deri më tani jo. Jo. Deri më tani nuk është se ka një mjekim apo një trajtim. Prandaj është sepse po të ishte tek sëmundje, do ishte si tek personat që janë që kanë një çrregullim psikiatrik, psikologjik dhe janë me kartel dhe drejtësia i amniston deri diku. Këta edhe në momentin që një fëmijë mbetet i gjallë, sepse janë dhe vrasës. Po. Pra në momentin që këta rrezikohen që do tregohen dhe shohin që fëmia ka tendencën për të folur. Për të folur, këta kthehen në vrasës. Prandaj duhen pasuruar, janë shumë të rrezikshëm për komunitetin. Po. Bëjnë qarkullime nga një vend ku i njohin, shkojnë diku tjetër, pra jo gjithmonë qëndrojnë në komunitetin ku janë. Lëvizin në shtete, lëvizin në qytete, pra që shkojnë të humbin gjurmë deri diku. Ajo që është, po, ajo që është fillon gjithmonë të zënë miqësi, të afrohen, ti prekin dhe më pas ti spostojnë në një vend ku janë të pambrojtur dhe të kryen aktin e turpshëm. E turpshëm, po. Janë shumë të rrezikshëm. Janë monstrat e shoqërisë. Qartë. Elira, unë të falenderoj shumë që ishe e pranishme në këtë hapësirë, që ndam së bashku disa nga aktualitetet sociale që kanë rrëmbyer vëmendjen e që me siguri duan një analizë të duhur. Kënaqësi që të kisha. Faleminderit, kënaqësi ime. Miq të dashur, kësaj hapësire aktualiteti erdhi fundi, unë do t'ju lë takimin e radhës nesër. Deri atëherë, miru takofshim.